السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم Të dashur vlezër dhe motra besimtar Sot do të marim leksionet e fundit përsa i përket formës se si shkruhen shkronjat e alfabetit të Kur'anit ku konsistojmë me 7 shkronjat e fundit të alfabetit arab Më pas, ne do të mësojmë dhe format të atila ku do t'jen fjalë ose folje me 3 ose 4 roke ku shkronja do të jenë të ngjitura me njëra tjetër në formën ose në trajtën e një fjale. Atëherë, pa humbur kohë, le të vazhdojmë me shkronjat e radhës. Shkronja e radhës është shkronja kef. Shkronja kef është e tillë. Ngjason me shkronjën kaf për nga mënyra se si shqiptohet. Vetëm se ndryshimi thaj është që kjo është një shkronjë e hollë dhe kjo është një shkronjë e trashë. Pra, të dyja janë shkronjat K. Ndërsa kjo është e hollë, shkronja kaf është shkronjë e trashë, ka, kurse kjo është ke. Për shembull, kitabun. Duhet pasur vëmendje e lartë, sepse shkronja kef ndryshon krejtësisht formë në gjendjen e saj në fillim të fjalës dhe në mes. Në fillim nga e tillë, ajo merr një formë krejtësisht tjetër. Pra, kjo është shkronja kef. Në mes është njësoj si që është forma fillestare, vetëm se lidhet nga para. Dhe në fund shkronja kef është e tillë. Ose si forma originale, ose me një lidhës nga para. Kjo është shkronja kef. Në mënyrë se si ajo shkruhet, përgjithsisht nuk ngatrohet me asnjë shkronjë, por nga mënyra si shqiptohet, mund të ngatrohet me shkronjën kaf. Më pas kemi shkronjën lam. Shkronja lam në shqip është shkronja l. Shkronja lam është shkronja e hollë. Shpeshherë gatrohet me elifin për nga mënyra se si ajo shkruhet, por ne do t'i qartësojmë saktësisht dhe me koncizitet format ku ato ndryshojnë. Shkronja lam në fillim është e tillë. Në qoftë se do t'i ishte elif, atëherë e gjithë kjo lidhje do t'i ishte para saj. Pra do të kemi kujdes, do t'i ishte para, ndërsa lami e ka të tillë. Lami në mes është e tillë që lidhet nga të dyja krahët. Lidhet nga para, lidhet nga pas. Dhe në fund, shkronja lam është ose si forma fillestare e saj, ose me një lidhës të vogël nuk pëson një ndryshim të madh. Ndryshimi i saj është në fillim dhe në mes të fjalës. Më pas, ne do të vazhdojmë me një shkronjë tjetër, e cila përgjithsisht nuk ngatrohet, është shkronja mim. Shkronja mim është një rreth i tillë me një viz pak të lakuar nga poshtë. Emërtimi i saj është mim, ndërsa në Shqip ajo konsiston me shkronjën m. Edhe njëherë, shkronja mim është shkronjë e hollë, pra do t'jetë me. Në disa dialekte e bëjnë me ma, por ne po mësojmë dialektin zyrtar ose gjuhën standarde arabe e cila është e përmendur në Kur'an më së shumti në vendet arabe. Shkronja mim kur është në fillim është e tillë. Ajo viza që ishte nga poshtë hiqet dhe vazhdon drejt duke u lidhur me shkronjën tjetër. Në mes është e tillë, ku lidhet nga para, lidhet dhe nga pas. Ndërsa në fund, është e tillë, si që është në fillim, ose me një lidhës nga para. Shkronja mim është e thjeshtë, nuk ka një shkronjë që, e cila mund të ngjasoj me të, në mënyrën se si shprehet. Më pas do të vazhdojmë me një shkronjë e cila shpesh herë
shkakton konfuzitet tek nxënësit. Shkronja nun, që shpesh herë ngatrohet me shkronjën b, sepse format e saj në fjalë janë pak a shumë të ngjashme. Duhet kemi kujdes sepse nuk është shkronjë e vështirë, por që ndodh që edhe i ngatrojmë. Shkronja nun, pra shkronja b është pak më e hapur dhe pikën e ka poshtë, kurse nuni e ka sipër. Emërtimi i saj është nun, është shkronjë holl, pra bëhet ne dhe jo na, dhe në shqip është shkronja n. Ju kujtohet e shkronja b e cila shkruaj e tillë. Dhe pikën e kishte këtu poshtë, ndërsa nuni e ka këtu sipër. Pra është një lloj me shkronjën b, por vetëm pika ndryshon. Më pas, një lloj si b-ja, por që pikën e ka sipër. Dhe në fund është po e njëjta shkronjë siç është në fillim, por vetëm se mund të pësoj edhe një lidhje me një shkronjë para arse të saj. Pra shkronjat kef, ke, lam, le është shkronjë holl, mim, me është përsëri shkronjë holl, nun, ne është përsëri shkronjë holl. Dhe më pas do të marrim dhe tre shkronjët e fundit të alfabetit, të cilat të trejat janë shkronja të holla. Atëherë vazhdojmë dhe me tre shkronjët e fundit të alfabetit të arabishtes, të cilat janë shkronjat he, uau dhe je. Shkronja he. E ka formën një kërmili, duhet pasur kujdes. Shkronja he. Dhe në shqipër shkronja h. Thamë që duhet pasur kujdes se kur shprehim kemi një konfuzitet midis shkronjave he, ha dhe ha. Të treja janë h. Të treja kanë specifikën e tyre. Ndërsa shkronja he e treta nga fundi i alfabetit të shkronjë është h-ja më e hollë, shkronja më e hollë h në alfabetin e arabishtes. He. Pra shkronja h. Në fillim shkronja he është siç është në fillim vetëm me një viz që lidhet nga pas. Në mes duhet të pasë kujdes. Ka formën e një tete, vjen sipër, kalon poshtë dhe është e tillë. Pra ndryshon krejtësisht nga forma fillestare. Ndërsa në fund shkronja he si mund të jetë? Mund të jetë e tillë. Ë, mund të jetë edhe në formën e zeros. Në qoftë se do të kemi memorin e fort, do të kujtojmë se shkronja he në fund gjason me shkronjën t. Pra shkronja t, edhe pse janë shkronja krejtësisht ndryshme në të shprehur, gjasojnë në formën si shkruhet në fund. Shkronja t kishte 4 forma dhe dy prej tyre ishin të tilla, por vetëm se ishin me pika. Ndërsa shkronja he këto i ka pa pika. Më pas vazhdojmë me shkronjën wow. Kjo është shkronja wow. Në shqip nuk ka një ekuivalent saj, por mund të themi se nga anglishtja me shkronjën w, wow. Edhe pse kur shqiptohet është me a, ajo është një shkronjë holl, w. Dhe në fillim ajo shkruhet e tillë. W. Nuk pëson ndryshim, përgjithsisht nuk pëson ndryshim si shkronjë nga forma fillestare e saj. Edhe në mes ajo është e tillë, por vetëm se lidhet nga para. Ndërsa në fund mund të jetë si forma fillestare ose me një lidhës nga para. Pra we, we, u. Pra është ngjason më shumë me shkronjën w të alfabetit anglez. Më pas vazhdojmë me shkronjën j, e cila edhe pse është një shkronjë thjesht, ose shkronja je, përsëri shkakton konfuzitet me shkronjën t, me shkronjën b, me shkronjën nun. Janë disa shkronja që mund të ngatërohen. Shkronja je. Kjo është shkronja je. Emërtimi është je. Kurse në shqip i themi shkronja je ose e tjerë. Shkronja je. Është shkronja holl je. Në fillim, ju kujtohet që shkruaj një shkronjë e tillë. Qose do të kishte dy pika sipër, do të ishte shkronja te.
Që të kishte 3 shkronja sipër, do të ishte shkronja the. Që të ishte me një pikë sipër, do të ishte shkronja nun, ne. Ndërsa jeja ka 2 pika poshtë. Edhe B-ja ka 1 pikë poshtë. Shkronja B, e dyta e alfabetit. Është një grup shkronjësh i cili mund të ngatrohet. Ndërsa në mes, gjason përsëri me këto shkronjat, me 4-5 shkronjat e tjera, por që ka 2 pika në mes. Dhe në fund, ajo është ose si që është në original, ose me një lidhët para dhe përsëri nuk humë formën e originalit të saj. Por, se kjo është me 2 pika. Atëherë, ky ishte dhe fundi i mësimit të shkrimit të shkronjave të alfabetit të Kuranit ose arabishtes. Për para se ta mbyllim këtë cikl mësimesh, pasi ne mësuam se cilat ishin format e shkronjave të alfabetit të Kuranit, në fillim, në mes dhe në fund, do doja t'i përsërisnim dhe një herë të gjitha shkronjat duke i lexuar në format e tyre se si lexohen ato sipas zanores fetha. Atëre, E, B, T, C, G, H, X, D, D, R, Z, S, Ş, F, D, T, V, A, G, F, Q, K, L, M, N, H, U, Z, Y. Shpresoj që të gjitha këto mësime, të cilat kanë bërë me mënyrën se si shkruhen shkronjat e alfabetit të Kur'anit, të kenë qenë të qarta dhe e lutë Zotin e lartë madhëruar të ketë bërë të mundur që të gjitha këto shkronjat të kenë mbetur në memorien tuaj, në memorien e afatgjatë tuaj, por kjo kërkon dhe pak përsëritje të vazhdueshme dhe me shpresën e të madhit Zot, shpresoj që do t'jenë shumë të thjeshta për t'i mbajtur në mendje dhe për të bërë lidhjen e tyre në fjalë. Duke u lutur Zotit Xheleshanuhu që t'i jeni mirë dhe të jenë përvetësuar të gjitha shkronjat, Esselamu Aleikum wa Rahmetullahi wa Barakatuh, takohemi në mësimin tjetër.